Prokuroria Posaçme ka përfunduar zyrtarisht hetimet për dosjen Metamorfoza 2 dhe ka dërguar për gjykim 11 persona për akuzat të rënda. Në mesin e tyre është dhe ish drejtuesi i lartë i policisë Erzem Breçani, nën akuzë për pastrim të produkteve të vepres penale kryer në bashkëpunim dhe për krajet e autorit të krimit. Përveç Breçanit, i cili pa kohë më parë u la i lirë dhe ndodhet në macen arrest në shtëpi, në gjyq u dërgua dhe djali i tij Albi Breçani, ish shefi krimeve Dedan Gjoni, ish oficerja Interpol Tiranës Jonida Babameto e të tjerë. Pjesë e kësaj dosje ka qenë dhe Ervin Mata, që kishte lidhje krushie me Erzem Breçanin, por dosja për Matën është vendosur të ndahet për shkak të hetimeve për çështje të tjera. Sipas PAK, grupi është i përfshirë në trafikimin ndërkombëtar të drogës me role specifike, nga financimi, porositja, deri tek transporti dhe shpërndarja. Pjestarit e grupit shfrytëzonin lidjet ndërkombëtare në Amerikën Latine dhe Evropë për drogën. SPAK thekson se grupi strukturuar kriminal shfrytëzoi pozitat zyrtare të disa personave për të marrë informacione si dhe për të kamufluar aktivitetin e drogës, siç ishte rasti i shefit të krimeve Dedan Gjoni. Erzem Breçani ka pastruar paratë drogës të përfituara nga djali i tij Albi Breçani me qëllim mbulimin e të vërtetës së origjinës së tyre. Sipas PAK, babë e birë kishin një synim të përbashkët, pengimin e identifikimit të origjinës së të ardhurave, po ashtu Breçani jepte informacion Bujar Ajetit dhe Nureddin Dumanit në mënyrë që t'i shmangëshin arrestimit nga policia. Prokuroria posaçme shtoi se sekuestrimi i 446 kg kokainë në Holland me 5 janar të vitit 2021 i atribuohet Ismail Zanelit, Besmir Muratit dhe Albi Breçanit, që me Ergys Dashin tashmë i vrarë dhe me personat e tjerë bashkëpunuan dhe sodhen drogën nga Amerika Jugut. Jo vetëm kaq për Ismail Zaneli dhe Bujar Ajeti, Adrian Cenaj dhe Dedan Gjoni bashkëpunuan për vrasje të mbetur në tentativë.